Shqipëria ka një numër të lartë të papunësh, por nga ana tjetër janë 10.000 vende pune të lira dhe nuk mund t'i zërkush sepse nuk ka persona të kualifikuar për këto punë. Këtë e bëri të ditur ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Blendi Klosi, i ftuar në emisionin Debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku. Kemi nevojë për shumë njerëz cilët kanë aftësirë dhe të kenë gatshëm për tregun e punës. Kemi shumë nevojë që të prodhojmë kuadra cilët të jetojnë në një nivel më ndryshëm ekonomik. Ne jemi një vend i cili realisht kemi një numër të konsiderueshëm të papunësh, kërkesa për papunësi është e madhe, por në krahun tjetër kemi edhe kërkesa shumë për vende të lira pune. Kemi vende, unë mund të them me pa ndrojtë, mbi 10.000 vende në zyrat e mia të punës sot janë vende që kërkojnë punëtor. Problemi që ndron që gjithë kjo armatë e madhe të papunësh janë të pakualifikuar. Por si do të kanalizoj shteti arsimin profesional dhe në cilën situatë është arsim? Ajo që kemi ne sot në Shqipëri e ja u thash që kemi nevojë që të krijojmë një shtres të mesme. Për të kemi mundësi që të kemi njerëz që marrin një farë pagën në vendin tonë. Është e pamundur të gjesh një nxënës në sot në gjithë arsimet e vetë personal, që sillon punë që në vit 3, në vit 4, edhe pse si lejohet diku me ligj apo me rregull, por gjithë duan atë sepse realisht çdo biznesmen do të marrë njerëz të kualifikuar në punë. Por si do të organizohet Partia Socialiste në pushtet? Sekretari organizativ komenton edhe debatin për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Socialiste. Ne jemi grupi organizativ i Partisë Socialiste dhe realisht nuk di një debat specifik për sa i përket ndryshimeve të statutit. Ndryshimet e statutit do përpiqen që të strukturojnë sa më mirë librin e rregullave, të ketë mundësi që të thjeshtojnë rregullat dhe në kuadër të lëvizjeve të reja politike në mënyrë si bëhet sot politik, pasi realisht kemi nevojë që të kemi një parti sa më vivente, sa më të përgjeshme për ndryshimet e jetës së vonë. Dhe pra nuk di të them detaje specifike përsa i përket statutit të ri të Partisë Socialiste.